Njërë ka marrëdhënie seksuale me të miturin, shprehu vetë dëshirën për seks. Një grua është burgosur pasi ajo përdhunoi djalin 16 vjeçar të dashurit të saj, teksa adoleshenti flinte bashkë me ta në të njëjtin shtrat. Sheila Huffman, 52 vjeçë, pretendoi se ajo u kujdes për të, sepse kishte nevojë për lirim dhe adoleshenti sipas saj kishte shprehur dëshirën për seks. Ajo e lehtësoi sipas dëshmisë 16 vjeçarin me seks oral dhe marrëdhënie seksuale. Ndërkohë djali i të dashurit të Sheilës tha se ai filloi sesionin e parë pas fantazive seksuale rreth saj. Ai e zgjoi atë kur ajo ishte duke fjetur me babain e tij. Ajo i ka kryer seksin oral me të pasi ai e ka shtyr Sheilën. Djali i tha policisë se Sheila pastaj kreu marrëdhënie seksuale me të para se të bashkohej me baban e tij në dhomën tjetër. Ajo tha se u kujdes për nevojat e tij. Huffman u dënua me punë në komunitet për 8 vjet në qershor të vitit 2017 pas një marrëveshje për pranimin e fajësisë nga 4 akuza për sulm seksual. Por tani ajo ka përfunduar në qeli pasi nuk i ka plotësuar kushtet e provës së saj, duke dhënë një adresë të re me pas lëvizjes. Ajo është dënuar me 10 vjet burg për sulmet dhe 4 vjet për mos regjistrim si një shkelse seksuale.